15 pikturat e autores bullgare me origjinë shqiptare Lika Janko janë bërë pjesë e fondit të Galerisë Kombëtare të Arteve, pas një amaneti të lënë një vit më parë nga piktorja. Tashmë këto punime janë ekspozuar në sallën e Galerisë Kombëtare. Teknika e përzier dhe vaj janë më të përdorshmet në punimet e Lika Jankos. Në pikturat që bie në sy janë ai njëri, përshkoj rrugë, rezatoj dritë, pemët dhe sytë si dhe mjaft pikturat e tjera. Për artistën bullgare me origjinë shqiptare është shkruar edhe një libër arti në formë biografie nga kritiku dhe historian i njohur Dimitër Amarov, ku thuhet se këtë biografi ja kushtoi Likës, por edhe fatit dhe kulturës së kombit bullgar. Evangjelina Yanko Garbova, të cilës i pëlqente të filmoste në pikturat e saj me emrin artistik Lika Janko, lindi në vitin 1928. Pikërisht kur babai i saj Jazar Janko u largua nga fshati i Grabovi i Shqipërisë së Jugut për një hasmëri. Në vitin 1925 ajo mësoi në Kolegjin Francez Saint-José në Sofia dhe në këtë periudhë njihet me piktor të shquar francez të shekullit të 20. Koleksioni i piktores moderne të shekullit të 20 ndahet në dy mënyra krijuese brenda periudhës historike të krijimtarisë së saj ndërmjet viteve 60-90.